Okej, pra njerëz, pas shumë shëtit edhe. Hekurani, komentuesi i parë, videon e kalume, nëse do edhe ti me dalë emri qështu, videon e radhës, komentoj i parë të qika video, hajde, let's go. Mirë mrama, ose mirë dita, nuk e di, ose edhe mirë mëngjes, më varet kur pe shikoni këtë video. Keni vetë se Hamza për Ramazan qysh po ja bën me ushtrime, se normal ditën agjëru shumë, s'munesh as me pi uje gjatë ushtrimeve, trupit i do të ujë, ai do të tanë ditën, po sidomos gjatë ushtrimeve, veç desha me kallu që sa hote jo, 15-12. E do më thonë, 15-12 i natës. Që, qysh po ja bëj me ushtrime, natën, se Masi të hoj iftar, më njerë më ushtru, nuk po muj, se ta ditën unë si po hoj iftar, pe mushi luktën e tana mos ta mune vetën me ushtrime, po që si ka 11, 11 e gjys, ta ma pushon trupi, kam energji, edhe let's go, i bojnë ushtrime. Kështu që vazhdojna na me vlogin, edhe njëkohësisht Hamza me ushtrime. Let's go, shkojmë. Ok, më pësëm edhe kena dal mu shëtit, e kena do mu shëtit, kena do fakt për punë, në vitë se e krytëm një video, edhe e kena këtë kanonin këtu, do të thotë. Pa kartë, më dalla se ka shti kartën. Kena dal me inqizu. Edhe kur e shloj, nuk kartin kamera. Do më thonë karta nuk ka memory karta ose SD karta, nuk ka mrejna në kamerë. E di sa ku e kum lënë, e kum lënë në kartërik të kompjuterit. E kum shtit një material mrejna në kompjuter. Për fat keq kjo ndodhi, po s'kena se shka me bo. Me për tjetër herë. Hajde tash do të më inqizu me telefon, shka me bo. E nuk telefoni. Hajde. Përgjigje sakt, fiton një voucher me vlerë prej 200 euro te Matina Dental Clinic, ordinanca më e mirë në vend. Tash kena me abu një pyetje që ka të bëj lidhje me ordinancën. Okej, e kena këtu, a këndu? A këndu? Sa erdhe? Kingi. Kena me abu një pyetje, nëse e gjen pyetjen, atëherë nëse e gjen përgjigjen, se pyetjen ja ka thënë unë, i ki 200 euro voucher prej te Matina Dental Clinic, ordinanca, e kanë shku. Kam dritë mbi kokë dhe pasqyrë në dorë. Shoh aty, po ti nuk sheh. Nëse vjen tek unë, kur dhentat të kaplojnë, kapin shumë dhentat, atëherë mund të jetë shumë vonë. S'këna me bash e let. A, si ta që përgjigjen, apo në milione? Trilion euro. Apo? Dentisti. Qaja! E gjeti, valla. U menu po e gjeti. Këtë zoni e gjeti. Po qërë, 2009, te Matina Dental Clinic, mundesh me shku, me shfrytëzu. Edhe për puna, e ki po do matinën, a mund me shit? Shirë, si, si, Të pas problem me datë edhe shpesher kam. Checking, checking, follow. Faleminderit për pjesëmarrjen. Ishte kënaqësi e jemja. Ishte edhe jemi. Faleminderit shumë. Allah Hamzën se legjendë është. E vlerësoj shumë. I një aktori shumë të madh, e vlerësoj shumë këtë fjalë. Shkoj atë personi tjetër. Okej, e kena këtu Kingin, përbejen mas portin, Ramçen. Kam dritë mbi kokë dhe pasqyrë në dorë. Po, që të dyja t'i kam. Shoh aty ku ti nuk sheh. Po s'krije së sheh. Nëse vjen tek unë, kur dhimta të kaplojnë që ta se ki të sagllam, atëherë mund të jetë shumë vonë. Që ka që pyetja? Jepi përgjigje, Ramçe. Shka më në më konë kjo, edhe një herë. Po, të dentisti është. Karikët i kena të njëjta, dritët i kena të njëjta. I porte e gjejtë s'kena shka mi bo. Qena, qëto? Faleminderit. Për të përshtosh. Okej njerëz, tash e kena edhe Exonën. Exon? Vjen të unë, veç kur kapin dhimtat e loja, kur plas truni për dhimtave. Hamza, pse ki gjithë këtë bash për mu? Ti më Dale, me. që shke pasqyrën e kite? Që shke? Oh my God. Jo, dho, jo, dhom, jo. Exon. A, dentiste? A? Po. Që? E pas ka Hamza, je tu e po. Se këto gift kartat, Exon, Okej. shala e shajrit. Faleminderit. Bëre një follow matinën se Exona fitoj, pse mos me fitu edhe ti. Jem tu hec edhe, a ti kush del sot? Ha? Kush? Fantazma në sot. A të di për të më bot fjale? Ha? Po. Ma ka bu një prank se ka i fantazma në sofëq. Ma në në menë që të ftirë. Shumë shpejt kam ja këthy prankin. Edhe saati jo 2, do me thonë. Hamza ka që në 12 e ka falë drekën edhe një saat më s'ka bofsha. I dhe qënia, do të me falë edhe i qënijën, ama shkoj ta kry punën njërë. Dhe të të i qënia. Hajde, let's go. A few minutes later. Gangsteri, ja, ja, ja. Okej, po, po, ne krytëm edhe këtë punën, edhe pak veç këtë. Edhe tash duhet me shku ka shpia, si të shkoja të shpia dhe në gjysë saat e gjysë thirë, e zonë e kshamit, më hongër iftar, mas sa nejna, me këshirë me... Edhe mas Allah i ka bullkejtve agjërimin, edhe... Edhe mas sa nejna, mas sa kësajna me këshirë me editu video. Se e nga i shqyqin sot. Edhe në E të një Ramazanin dhe. Që ki u ka losët. U vejzi u ka losët. U ka këput. Sa mi jam mësu me po vetën me kamerë. Që si jam të po. Po? E harroj SD kartën në shtëpi. Edhe kamerën veç e bojna për srani. A, po që shtu vojs? Pse jo? Ama e kam vllavin e fort, vllavi e mon kamerën. Unë e hezi të tirë. Okej, ndaj të mund më vejzin. Në vejzin shkoj për ka shpia, tash unë jam të shku pazar me kry edhe një punë tjetër. Shka ka me kry atë punë? Ka me blej me hongër diçka për iftar se zor jam të më bërë. Okej, pra njerëz e kena edhe këtu nëse jeni të mujtë me pa një kapak telefoni që do të me shku me ngjit. Në momentin se kena ngjit alo, edhe molla nuk e di a shihet. Kështu mundre me pa pak. Do më thonë kena me ngjit te telefoni se jemi është kris, u ka kris, u ka thy, e që që kjo është new, ka pak i ri. Okej, pra njerëz, jena këtu të shku të me një vend të pak kallëzoj ku me një vend edhe jena me Egzonën, se gjithë sa hoti të li parking kjo zoja edhe sot të mund me gjetë, dhe që të shëtit rreth e rreth qytetit. Së më pa dhe unë e gjej tashëra. Masave? Që tashë? Kështu që, let's come on, keni li video me Egzonën edhe kena më munu me ju pru sa më shumë video, se ta bani like që të vlog. Nëse ki vlog i mërin 100 like-a, hejt. Direkt e, me Egzonën kena me bo video shumë të fort. Që keni varët të ju. I pëlqeni videot? Mina videot forta. S'besoj që nuk i pëlqejnë, Hamza. Ja. Nuk besoj asune, s'ka dyshim aty, po Se edhe na ju dojna edhe ju na doni e dije. Faleminderit për suportin. Ani tash me dal. Kështu që shihemi pas pak. Okej, pra njerëz, dolëm edhe prej kafës edhe veç të ndërë kështu. Ti shkaj. Shumë, shumë muzike tepër. Shumë muzike tepër, po, hajde inshallah. Tash ku jam keni? Ku, Ku ti keri? ku për keni? A ju ka ndodhur me një parking edhe me harrua ku e keni thirrur? E. Nejse, sot se ku marrua ma. Po, po, ama Ka ka ndodhur. raste që ke haru. Komentoni nëse e keni haru. Hajde tash të hipin ka atë që kemi. Po, veç qelësat se ka. Më duket të ku marru në kafe. Oh. Paramnoje. Njeri se haron kerën ama jaron qelësat. Oh my God, po si do që t'jetë, inshallah kena me hip në gersët. E zonë, ti e di që jo... Inshallah që që se i baksuzi me të mund qofë. Inshallah jo, se që s'm ka ndodhur dhe të shta. S'ka ndodhë si mu për plasa. Nështë ka pak. Jo, si unë. Si të jo. S'ka kështë shofer. Si e shofer, se do me përjetu si eksperiencë. Inshallah që ta se hojna. Jo. Inshallah, do në piktu ishtë nështë rahat. Po, të dalë, e ka dalë, e dina që e taksi treshi. Ka dalë. Na morën qoftë. Okej, pra njerëz që thashë më herët, e, kem kafe, e, kem kafe pitëm suka. Edhe një nargile ose shisha. Edhe tash jena të shku ka syt aty kam. Më saktësisht themi ka syt aty rotat e kerit. Ku të dënë Hamza? Ja, ku ta në gjanë. Ka të ushë gjanë. Ka të ushë gjanë. Që si udhe të knasin, Ka me ku të bën qiti. masazh. Ku të dënë qefi? Shka me thonë thujnë e ta bojnë like që se në të këshir vlogin e gëzonë. Like ato e bojnë hiq pa i thënë, na. Uuu, na s'ka mona dhe Pu gja like ma shpejtë se se ki bo like edhe komento a do një video me Egzonën. Fatkeqësisht kamerën e kom haru në shtëpi. Ishte shumë e fortë koka, që kishte kja. Që rast, i ngotë. S'ka fakt. Po, e së në zotë. Fakt. A më që ishe për masat e pa e pa qëto? A s'pengon këtu këti masat? Jo. Ove, si që shikoni. Okej, hajde vazhdojmë ndërkohë. Jep vullnet. Hajde vazhdojmë ndërkohë, inqizojmë edhe skena tjera. Like and subscribe. Zonë, a është e vërtet që se si të nuk gjeti? Jo, heq. Ha? Se nuk më sheh bile. As tablica s'mulet me lezu. A ka thonë herë prej se ka im funksion? Jo, më çfarë? Me valla. E që aty më ka dalë një qenë. Jo, a, va, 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 va. Ti koka të të shku leja për shpejtësi që o e gzonë. Po i grove edhe pa leje. Jo, pa leje. I grove, jo tash edhe më ta mo lejen i grove pa Nëse leje. Jo, pa leje. Ne i polis kush tash e që të dënon. Jo. Mos gaboni. Pse kur e kolla kamerën full gas? A? Pse do më gazu mafiosh për e kamerën? E gzon? E kolla kamerën me që zë tash i e gzon është par shoferit të respektu rregullat? Kur e pash gazin deri në fund. Pse e gzon? Pse e gzon ma që si dallavere? Vetë se do shtë me më qitë se që ke u të mi. Jo, be. Qa e njo? Emilia. Të gjithë sa o të qirë dorë ka si. Aaaa. Po, valla. Ale gzon. Mi, në tonë është të kamollë ki. Në benzin, që pip se për me emër. Se do të më reklamu. Po, gzon. Ha? Do të më reklamu. Aha, me emër. Që shumë reklamu. Me bo sponsor që m'ja për me emrin benzin s'kështë. Po. Që m'ja mush e gzon në skenin me natë fatore. Kush është vullnetar? Kush e vullnetar të Kush paraqitës? është? Qyre! Zero, zero ka ro. Ku a nafta? Ka up dikën çtë. Sëra, a pse u ka koll drita, ke drita. Veç kur t'janë nisën e drita tjera, do me këspunon kjo, punon kjo. punon. Oh, kush ka i kera, se baksuzi, ja ka nis më të të keni, ka dal, ka dal. Veç kur qa qësh i ka dal kumatori për me ja ube. Tu shëtit me amzën nëpër qytet, veç kur e parë drita. Ka. Me nova se me ujë i të. Ta kish me di që ec me ujë, ish mi nani fontane ish aty. E kish mi mush full, po ec ka mi nane me ujë. Ai se gjetëm benzin, benzin. Me të gjetëm benzin, tu shëtit ta kollën më kollë. Ha? Qysh? Çfarë korrite, që lëmë bëj bëta? Sëra, pe kallzon edhe kerin që është pala. Ku? Unë e di ku e ke qëllimin. Jo për keni glans të koka. Glans koka. Ok njerëz, tash na të hi me muni Pepsi mrejna edhe. A do një sot më cef? Ha? Ose me pip. Ka të pa parë se Kusar do të më që unë e qëra. Po? Jo, mira, nuk krejt njeri se nuk hargjoj shumë, veç e marr një ujë që të pishëm sa. E merr ujë pik 4 euro. E vdash të naj Ja, po ja, ja. Ka dush me rregull. Ja, dhe? Kështu që ta shohim ku jam, po para në kum hi për Pepsi, s'ka Pepsi. Pa, e po marr shumë se pra. Në rregull. Në rregull. Qa zemrën e madhe, po, unë e di se mund është me bu këtë trikin. Veç pak di që aty të shkoj unë. A, ja. A, kësora, a, ti s'po ta qej mollë, no? Jo. Ama qirën e pizit e. Ja. Që ku e pas na lotë shkën. Mi qelë syt. E mora Pepsin edhe. Nëse Hamza, mat Pepsi. Wow, Wow. shumë e fortë. Bravo, Exxon. Ka vetë fundi shumë ma e kfjell. Po, Qysh kur janë prish me Hamzën normal. Që janë të në shqip njerëz kur s'pas kanë po. Gjithë dhe, Hajde. Për gjomë, shele kështu. ku e për gjumë, sa të 12 në. Ramazan. A, tan ditën në unë. E kila, Mas, a, po, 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 po. Exxon, a të morë nëse në Exxon? Po, ujë du. Pa ujë, Ama unë frigidera full ujë, edhe ujë të du. E unë e kam për Në shteta që me pim fontanë ujë. Hajde këzo merë. Okej, njerëz, dhe sa të zgjedha e këzona, shemi pas pak. Cilin ujë? Ha? Së më të vendos. Marrë të dhe ujë duhet. Pas ka gjamë frigidera. U, frigider pros, pa gjamë. Hajde, shemi pas pak. Ja be? Qysh, qysh, ka zë? Po, dhe ja. Hamza këshire qysh qelën dytë për tyje. Uuu, këshire si ato, që qysh kena ato filma që... Ose o i gëzona kokë. Pas na pi Pepsi të mënun për e me kanë këmë dali. Ku, ku. Gëzona, ta ka mu shkeri. Keri ma i mirë në dynja. Shkeri ma i mirë në dynja. Po t'lurë. Wow. Shumë bost po do të. Ri, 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 pak. Ke shka me. Të me gjyzu ka me të gërba të koqe. Oke, njerëz e morën një sok, e gëzona morë ujë, se kishe malu rolin e sportistës, jo s'pi sok, one pi ujë. Edhe i morëm dhe shkolada, yes, ka të dhëni, yes, ka. E gëzona, ka kështë dallash. Dallash. Po, nargile ka të rëllop. A po, e gëzon veç edhe ti që e pat, qëtu, super. Dritat! Tu ma sill një. Gja, ashtu po veç Shka sillës, nuk silla kur gjo. Ma po në si tu pa, unë s'mora vesh që për dritën. Kjo qika shumë po dena. Jo, s'po di. Po, hini të shumë. Ajo. Ma që ka si që kush për shumë. Ajde, shimi pas pak se u koqita, që njëra në dorë të mojë telefonin, njëra në dorë të ukin. Jo, re, re. Ah, po ka të ka më mirë, ah, po deshe ti. Hajde. Okej, pro njerëz, pas shumë shëtiteve. U, po, po. Ah, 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 Mashallah, që kjo ka me dojnë edhe? Ta e pritësha. Me ta bo që sa, po nuk i nëqëzojshë. Kur u dashke me i nëqëzojshë. Ah, që ta imra filmi pasha, pasha të lumin edhe tha. Ajo në masina të shku ka shpia, se në shtevën që izu si loj outro sene, veç kërë është, Tash përfundoj e video. le, që kjo, bravo, pasha Allah, e forte. Që kjo, mundet më kërë edhe intro e videos, ose edhe thumbnail e videos. E gëzona më përplasi me kërë. Kështu që, u, e gëzona, e gëzona, ka dalë, ka dalë, e gëzona, ka dalë. Ka dalë, një e munë premit për zditi, kime më qu sa ka në shpi. Kime më qu, por lov matina dental klinikin drejt me dhëmë kafe. E kena gjithë zgjidhje. Është zgjidhje e dur, e matina, jo sugjeroj edhe juve. Ka dalë, e gëzon, ka dalë, ka që shina për gjumsh, më që gjumi direkt. Kështu që lëshka mora, u këta që të shëtit, tash e gëzona vazhdon rrugën e vet, unë rrugën teme për shtëpi. Edhe qështu, kisme nesër ditë e re, në afak e re, me qysh ka me bo, e gëzona do të me shku me dhomë, si me, para me no. Kam do të më flej te një, e gëzona shkon Hamza një knaqët, E gëzona shkon një, shkon një mësim. Djeqi. Dje kena një gjithë video në tre të natës, Reklama. edhe pasarela apet ka shku në punë. Dhe bravo për neve. Shumë zhip sa ki. Shumë zhip sa ki. E ki veç këtu mos bë filma sa e shkin ndaj mot. Këta që kja. Jo, këtë jo zgjidhje. A ka Okej. të drejtën? Hamza? Po, po, drejt. Okej, Okej. hajde, shihemi nesër. Okej, hajde shihemi. Jo, se di me mu kur shiheni, por Po, me Hamzën. me mu keni mu po më një herë nesër.